Se më ndaloj policia, re! Po ti pse po nxitoje? Se jam vonë për kafe. Boll me llafe dhe mendo ndonjë gënjeshtër. A mund ta di pse isha aq shpejt? Ja sa të mendoj një gënjeshtër. Si? Ajo po nxitonte për në spital se mua po më plas apendesiti. Po ti e ke hequr apendesitin e re. Edhe ti po më heq trurin. Shumë keq që gënjeve i dashur, se që nga dala me djali. A mund të flasësh me mua ti? Po, m'je patent, siguracion, leje qarkullimi dhe numrin e burrit. S'dua t'i jap. Atëherë do të sekuestroj burrin. Ruj njëherë se mos shtyp ajo në ndecja që po fluturon. Oh! Ua, më mori prangat! Hajde mi hap këto më, ej, ku je? I dashur babagjysh, këtë vitri dua një dhuratë që ta bëj burrin mos më dal nga shtëpia se ma ha lubia. Pikë e çuditshme. Ho, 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 Merry Christmas! Ho, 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 ho. Oh, sa e bukur! Qa ish kjo? Ua! Shampo dhe krem trupi me mjedër nga Vitrina Cosmetics. Faleminderit babagjysh! Këto qengje t'i hash fare. Sa të mira! Hajde pra se duhet të dal për në punë tani. Ashu, na pra dil ku dush. Ç'është kjo erë e mirë? Jam thjesht unë si ëmbëlsirë. S'po dal fare sot. Bravo! Dhe unë do ta shpërblej. Si? Do t'jap mundësinë të lash pjatat.